përgjithshme të rithemelimit të Partisë Demokratike, konkretisht me kolegjin e kryetarëve dhe disa orë më vonë me kryesinë e Partisë Demokratike, ku në fokus ishte aksioni opozitar dhe punimet e kuvendit të 2 dhjetorit ku do të votbesohet Sali Berisha. Për të ndalur tek aksioni opozitar, Zoti Berisha ka qenë më i ashpër, nëse mund ta themi kështu, se herët e tjera në lidhje me aksionin opozitar, duke u thënë kolegjit të kryetarëve, pra kryetarëve të degëve të rithemelimit në gjithë Shqipërinë, se do duhet që të nisë një betejë pa kthim. Të paktën, Zoti Berisha ka deklaruar se kushtetuta e Shqipërisë nuk po zbatohet sa i përket kërkesave të deputetëve opozitar për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare, dhe i ka deklaruar se janë 8 kërkesat për ngritje komisioneve hetimore parlamentare, të cilat janë rrëzuar vetëm në legjislacionin e fundit nga majoranca socialiste, duke bërë kështu që 8 herë të shkelet kushtetuta e Shqipërisë, dhe përpasoi, thot Zoti Berisha, në një vend ku nuk ka zbatim të kushtetutës, atëherë nuk mund të ketë as normalitet. Dhe ka nisur, sipas Zotit Berisha, deputetët e grupit parlamentar të Partisë Demokratike drejtuar nga Gazmend Bardhi, këtë aksion i cili do të vijojë edhe në terren. Zoti Berisha ka deklaruar se s'mund të kemi më protesta të zakonshme të opozitës, por do të kemi një tjetër lloj protestash, duke i referuar edhe një lloj përplasjeje të mundshme, pra një reagim edhe më të fortë që mund të kenë opozitarët. Ndërkohë që në konferencën ose më saktë në takimin me dyert të mbyllura është deklaruar nga disa prej kryetarëve të degëve të Partisë Demokratike se njerëz të caktuar eksponent Partisë Demokratike janë demoralizuar nga situata ku ndodhet sot Partia Demokratike, por nga ana tjetër kryetarët e tjerë kanë deklaruar se kanë njerëz për t'i nxjerrë në shesh dhe për të protestuar fort ndaj qeverisë së kryeministrit Rama. Sa kaq pyetje të tjera që janë drejtuar Zotit Berisha në momentin që kanë diskutuar me dyert mbyllura, ka pasur interes edhe sa i përket grupimit tjetër që drejtohet nga Gazmend Bardhi. Të paktën Zoti Berisha është pyetur në lidhje me a do të jenë të pranishëm deputetët që mbështesin Gazmend Bardhin dhe vetë Gazmend Bardhi në punimet e kuvendit të datës 2 dhjetor, apo a do të ketë një bashkim edhe më të shpejtë, ndërsa Zoti Berisha kësaj pyetje është përgjigjur se është një bashkim i cili do kohën e tij për të bashkuar grupin parlamentar, pra shumicën e deputetëve që mbështesin Gazmend Bardhin dhe ata të cilët mbështesin Sali Berishën. Sa kaq më pas përtej deklaratave të Zotit Berisha se do duhet që aksioni të nisë, por pa përcaktuar një datë, duke qenë se Zoti Berisha që pas zgjedhjeve të 14 majit ka deklaruar se opozita do të protestojë për votën e shqiptarëve, më pas edhe për shkeljen e kushtetutës së vendit, tashmë pritet vetëm momenti, edhe pse nuk është përcaktuar dhe në mbledhjet që janë zhvilluar, pritet vetëm momenti për të parë se kur do të nisë ky aksion i cili nga Zoti Berisha pretendohet se do të jetë ndryshe nga herët e tjera. Më pas është diskutuar në lidhje me kuvendin e 2 dhjetorit, ku Zoti Berisha paktën e dim që pa shumë histori do të jetë procesi i votimit, pa çka se në zgjedhjet e brendshme që ka një parti politike, patjetër që kryetari fiton gjithmonë, Sali Berisha ka fituar zgjedhjet dhe pra për qenë kryetari i Partisë Demokratike të rithemelimit, ndërkohë nga ana tjetër Lulzim Basha fiton proceset që edhe ai ka thirrur vet. Pra Osman, ndoshta mund të pritet edhe në dhjetor ky aksion intensiv i nxehtë të opozitar? Të paktën nuk është lënë një kohë fikse se kur mund të nisë, është përqendruar i gjithë aksioni i deputetëve, pra është mbështetur deri më tani Partia Demokratike e Rithemelimit, pra Zotit Berisha është mbështetur në aksionin opozitar që po zhvillojnë deputetët në kuvendin e Shqipërisë në një lloj koalicioni që kanë ndërtuar me Gazmend Bardhin si kryetar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike në kuvendin e Shqipërisë, dhe më pas pritet që ky aksion të zbresë edhe në terren, pra të thirren protesta, të cilat Zoti Berisha edhe në kronikën që ne ndoqim pak më herët deklaroi se do të ketë mosbindje civile dhe kjo mund të ushtrohet në çdo pikë nevralgjike të këtij sistemi. Faleminderit shumë Osman për informacionin që përcove. Faleminderit juve.